Shtetet e bashkuara kanë akuzuar Afrikën e Jugut se ka furnizuar me armë Rusinë për luftën në Ukrainë. Shefi misionit diplomatik të SHBA-së në Afrikën e Jugut u shpreh të enjten se vendi i tij ishte i sigurt se gjatë një operacioni të fshehtë 3 ditor që u ndërmorr pranë Kape Town dhjetorin e shkuar. Armët e Afrikës së Jugut u ngarkuan në një anije madhrash me flamur rus të quajtur Lady A, e cila ishte ankoruar në mënyrë të fshehtë në bazën detare sa Amos Town para se të nisej por në Rusi. Sipas ambasadorit amerikan, ky incident ishte jashtëzakonisht i rëndë, si dhe vinte në pikpyetje për qasje neutrale të Afrikës së Jugut ndaj konfliktit në Ukrainë. Në Parlamentin Afrikan Jugor, ndërkohë kreu i opozitës pyeti presidentin Cyril Ramaphosa nëse vendi kishte pajisur me armë ushtarët rusë që po vrisnin njerëz të pafajshëm. Ramaphosa u përgjigj se çështja po hetoi dhe nuk dha komente të mëtejshme, por në një deklaratë dhënë më pas, presidenti Afrikan Jugor tha se SHBA dhe autoritetet e vendit kishin diskutuar çështjen e Lady A, dhe se kishte patur një marrëveshje për ndërmarrjen e një hetimi ku shërbimet amerikane të inteligjencës do të jepnin provë që kishin në zotërim. Qeveria e Afrikës së Jugut është aleate e SHBA-s në kontinentin afrikan, por disa herë shprehur se do të qëndronte neutrale ndaj luftës në Ukrainë. Por autoritetet afrikane jugore kanë patur kontakte me Rusinë, çka e ka dhënë shtys qetësimeve amerikane për pretendimet e Cape Townit për neutralitet. Në janar të këtij viti, rreth një muaj pas largimit të anijes ruse Lady A, në atë vend shkoi për vizitë ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov. Javë më pas Afrika e Jugut lejoi që anije luftarake të marinave ruse dhe kineze të ndërmerrin shërbimin në breg në Sajlindor, edhe Marina Afrikano-Jugore mori pjesë në ato stërvitje, të cilat sipas Cape Town do të fuqizonin marrëdhëniet e mira mes Afrikës së Jugut, Rusisë dhe Kinës.